إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإنما أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، تندروار مطرة دفلزر بسيمتار دفلاسيم صوت برجمان متم أو بسيمتار فول مير رسبكتوكم شيون ذن درو مسافيرين ربت اللاوت عيشي لزون مكويدس ذا مديتيم حديثة البروفيتي صلى الله عليه وسلم do të gjejnë në to porosi dhe këshilla të vyra me të cilat do të kënaqë me to Zotin dhe të adhruarin e ti, dhe do të fitoj respektin dhe stimën e njerëzve, si dhe do të jetoj i lumtur në të dyja banesat. Allah në bëf prej tyre. Prej këtyre porosive dhe orientimeve të vyra është hadithi që e përcjellin Buhariu dhe Muslimi, Allah i mëshiroft, nga sahabiu fisnik Ebu Hurajra radiallahu ta'ala anhu, se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut, wa man kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, wa man kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Dëgjoj këto fjalë, vëlla dhe motër besimtar. Kush beson në Allahun dhe në ditën e fundit, le të flas khair ose le të hesht. Kush beson në Allahun dhe në ditën e fundit, le të respektoj fqinjin, pra komshiun e ti. Dhe kush beson në Allahun dhe në ditën e fundit, le të respektoj mysafirin e ti. Robët e Allahut, në këtë hadith i dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi si kusht besimin tek Allahu dhe besimin në botën tjetër, veprimin e këtyre tre urdhëresave. Kjo sepse besimi tek Allahu subhanahu wa taala është baza dhe themeli i çdo vepre dhe pune të mirë, dhe se çdo gjë për të cilën jemi urdhëruar që të besojmë në të, buron dhe të gëzohet nga besimi tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe besimi tek Allahu obligon së pari besimin në ekzistencën e ti subhana, besimin në rububien, pra në zotrimin e ti, besimin në uluhien e ti, pra sa ishti vetëmi që mëriton të adhurohet, dhe besimin në esmai o sifati, në emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta. Kurse besimin në ditën e fundit përfshin besimin e çdo gjëje që do të ndodhi mbas vdekjes së robit, mbas i vjen meleku i vdekjes dhe i merr atij shpirtin me urdhën e Allahut subhanahu wa taala, besimin e jetën e varit, shpërblimin e ndëshkimin të pyetjet e munkerit dhe nakirit, besimin në ditën e llogarisë kur njerëzit do të dërgohen dhe do të ringjallen dhe do dalin përpara Zotit bodra për të llogari, besimin në peshorët që do të vendosen me drejtësi kalimi mbi urën e siratit dhe derisa të hyjnë banorët e xhenetit në xhenet dhe banorët e zjarrit në zjarr, Allahu na ruaj prej tij. Dhe besimi në ditën e fundit na përkujton
Thimin tek Allahu subhanahu wa ta'ala, si sot i lartësuari, wattaku jauman të rgjauna fihi ila Allah, thumma të wafa kullu nëfsin ma kesebet wa hum la ju dhlemun, dhe ruaj unë i ditës në cilën do të këtheni të gjithë tek Allahu, dhe shdo kujt do t'i përmbushet ajo që ka vepruar dhe atyre nuk do t'u bëhet padrejsi. Pa jomu el miadi wal hisab, dita e këthimit tek Allahu dhe dhënjes llogari. Pra llogari për shpërblimin për veprat që ke vepruar, nëse janë të mira me mirësi, dhe nëse janë të këqija me atë që ke merituar, jazaan wifaqa, pra si shpërblim i merituar, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala. Fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam që dëgjuam në fillimin e këtyre tre porosive madhështore, men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut, pra ai i cili beson Allahun dhe ditën e fundit, le të flasë khair ose le të hesht. Janë fjalë gjithë përfshirëse, dhe prej kuptimeve që ato marrin barakallahu fikum, është se besimtari dhe besimtarja kërkohet prej tyre ruajtja e gjuhës nga fjalët, përveç fjalëve të mira. Nëse ke për të folur hajër, fol, e nëse jo hesht, lehtësoj e llogarin tënde. Kërkohet ruajtja e gjuhës nga fjalët përveç fjalëve të mira. Siç ka thënë Nawawi, Allahu mëshiroft, në komentin e këtij hadithi, thotë, ka thënë Imam Shafiu, Ebu Idris Shefi, Allahu mëshiroft, kuptimi i hadithit është se kur njeriu kërkon të flas, duhet të ndalet një moment edhe të mendoj, dhe nëse vëre se kjo gjë nuk i sjell dëm, pra këto fjalë janë për hatër të Allahut dhe ka mirësi dhe begatin to, atëherë le të flas. E nëse vëre apo dyshon se e folura i sjell dëm atij, atëherë ai duhet të hesht. Ka thënë Ibn Abi Zeid al-Qayrawani, imami Malikive në Marok, Allahu mëshiroft atë dhe ne, të gjitha virtytet e mira në të cilat nxit Islami degëzohen nga katër hadithe. Dhe hadithi i parë i cili përmend është hadithi pra i Ebu Hurajrës, ai që beson Allahun dhe ditën e fundit, le të flasë khair ose le të hesht. Dhe hadithi i dytë thotë min husni Islamin mar'i tarku ma la ya'ni, për Islamin të bukur dhe të përshoshur të robit është që ti lej ato që nuk intereson. Hadithi i tretë, nga cili mburon mirësitë, është këshilla që pejgamberi selam i tha atij burrit i cili erdhi dhe kërkoi këshill. I tha la taghdab, la taghdab, la taghdab. Tre herë apo shumë herë përsëriti mos u nxe, mos u nxe, mos u nxe. Dhe hadithi i katërt ka thënë pejgamberi selam në të, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, nuk përsoset besimi askujt prej jush derisa të dëshiroj për vllajin e tij atë që dëshiron për veten e tij. Dhe Nawawiu pas këtyre fjalëve, Allahu mëshiroft, shtonte, dëgjoni këto fjalë të harta, sikur ti blinit nxënësve fletore, pra deftera për të shkruar në to, atëherë ata do të heshtin nga shumë fjalë. Pra do të merreshim me diturinë dobishme, dhe ajo diturie dobishme do të përmirësonte edhe gjuhët e tyre, të gjitha gjymtyrët, duke filluar nga zemra si sigurisht, edhe do të përmirëson dhe gjuhët e tyre. Përmësjell në Nawawiu nga dikush prej selefve se i than atij, ja imam, lime lezim të sukut, i than o imam, përse vendose të heshtësh? Ishte që heshte shumë dhe friste pak, por gjendja tje përgjithshme ishte heshtja. Kale li enneni nadim tu ale l'kelemi miraran, wa lam endem ale sukuti qatë, tha sepse jam bërë pishman shumë herë që kam folur, dhe nuk jam bërë pishman në asë një herë kur kam heshtur. Pra i kishtë kuptuar këtë hadith pejgamberik. Në fjallin e profetit sallallahu alaihi wasallam, men kene ju minu billahi wal jomil akhir, fel ju krim gjarah, pra kush beson në Allahu dhe në ditën e fundit, le të respektoj komshiun e ti, tregohet qartë, Allahu ju begatoft, se është prej detyrimeve të prera në fen ton mirësjellja me fqinjin dhe me komshiun Allahun e bëf prej tyre. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu
إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Pra dëgjuam pjesën e dytë të hadithit ku thot pejgamberi alayhi salam, kush beson në Allahun dhe në ditën e fundit, le ta respektoj komshiun e tij. Dhe në këtë kontekst nga profeti sallallahu alaihi wasallam janë transmetuar hadithe të shumta që këshillojnë dhe orientojnë për respektimin e komshiut dhe qortojnë rënd nga dëmtimi dhe nga lëndimi i tij. Prej tyre është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thot: Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayurithuhu. Vazhdoi Jibrili të mporosiste që cilësha mirë me komshiun derisa mendova se do të kishte pjesë të trashëgimi. Ai shumë është porositur pejgamberi selam nga Jibrili alaihi salam për një sjellje pamirësi dhe respektim të komshiut, derisa mendoi se do të kishte pjesë në trashëgimin e robit. Dhe fjala e tij sallallahu alaihi wasallam kur është betuar 3 herë: Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Pashallahu nuk do të besoj plotësisht. Pashallahu nuk do të besoj plotësisht. Pashallahu nuk do të besoj plotësisht. Waman qulna waman ya rasulullah. Tha sahabët, kush është ky dhe kur Allahut që nuk i përsoset besimi i tij? Betua 3 herë. Tha, alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu. Ai që komshiu i tij nuk është i ruajtur nga e keqja nga dhe nga lëndimi i tij. Dhe profeti alayhis salam i përkujtuan gjendjen e një gruaje besimtare, falë ja gjeronte namaz natë e tjera me radhë, adhurime të mira dhe të bukura tek Allahu, por se i dëmton dhe i shqetson dhe i lëndon dhe komshit e saj. Për jam e sëra në tha, ajo është të zjarë. Allah në rrit. Pra dhe në të shkohet të zjarë. Sigurisht jo për jesisht. Por se ka lënduar komshit e saj. Allah në rrit. Dhe në fund, thotë profetja alayhis salam, men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir, fal yukrim dhaifa. Kush beson Allahun dhe në ditën e fundit, le ta respektoj mysafirin e tij. Pra këto fjalë tregojnë se respektimi mysafirit është detyrim reciprok mes muslimanëve dhe është pjesë e virtyteve të larta dhe fisnike, drejt të cilave nxit dhe promovon Islami kjo fe e përsosur e vetmja fe e pranuar tek Allahu. Në hadithin që përcjell Buhariu nga Ebu Shurejhi radhiyallahu anhu, se ai ka thënë: E kam dëgjuar me veshët e mi dhe kam parë me sytë e mi profetin sallallahu alaihi wasallam kur thoshte: Kush beson Allahun dhe ditën e fundit, le të respektoj fqinjin e tij. Dhe kush beson Allahun dhe ditën e fundit, le ta respektoj mysafirin e tij, duke i dhënë atij shpërblimin e tij. Than të pranishmit: E kush është shpërblimi i tij? Që nga ky shpërblim që pas ka hak mysafiri yt, a i tha, ta strehoj atë një ditë dhe një natë. Dhe mysafir lëku është 3 ditë, ndërsa ditët e tjera pas tyre janë sadaka për të. Pra një ditë dhe një natë, mikun, mysafirin të në ke, obligim është e drejta e ti, i ke dhe në shpërblimin e ti. Dhe 3 ditë është mysafir lëku në Islam, 3 ditë e 3 net, e mbas tyre dhe gjohë kjo është sadaka për të. Dobit dhe përfitimet që përfitojmë nga ky hadith madhështor: së pari, Islami nxit besimtarët që kur të flasin fjalë dhe vepra të mira. Së dyti, në hadith ka orientim dhe këshill për të heshtur nëse e folura nuk ka dobi. Së treti, prej urtësisë është përkujtimi i besimtarit gjatë nxitjes apo qortimit të tij të përkujtohet për ditën e gjykimit, ditën e llogarisë, sepse ajo është dita e dhënies së llogarisë dhe shpërblimit për veprat e mira. Ti thuash, friksoju ditën e llogarisë, përkujto ditën e kiametit.
përgatitur për ditën e kiametit, punoj për ditën e kiametit, duke urdhëruar në veprat mira dhe duke ndaluar pra dhe duke kësënuar nga veprat e këqija. Së katërti në hadith kanë nxitje për respektimin dhe bamirësin ka shifqinjit dhe ka qortim dhe kërcënim për lëndimin e ti. Pra i dëgjuam hadithet kërcënuese për ato që dëmton dhe lëndon dhe shqetëson fqinjin e ti. Dhe fqinjit djetarët i kanë darë në tre kategori. Fqinjit që është farefis me ty dhe mysliman. Fqinjit që nuk është farefis dhe është mysliman dhe fqinjit që nuk është mysliman fare, për kje fqinjit. I pari që ke farefis, komshi dhe mysliman, ka tre të drejta. I dyti që ke është mysliman dhe fqinj ka dy të drejta me ty, dhe i treti qof jo besimtar, që futa për i krishter, ka të drejtën e fqinjësis. Dhe thot Shekhi Ibn Bazi, e drejta dhe bamirësia ka shik filloj komshiu, është që ti të aftosh atë në islam, të jasbukurosh islamin, të tregosh me të moral të lartë, që dhe i të udhëzohet në islam, dhe mos të dëmtosh dhe shqetsosh atë. Dhe thot, ja islam hytë, vërset këqia kam gjuar për i teje. Pra dhe kjo fqinj në islam, ka të drejtën e ti, e drejta e fqinjësis. Dhe thamë, e drejta me madhe është taftosh atë në islam. Me fjallët e tua, me vebrat e tua, me bamirësin tënde, me drejtsin tënde, dhe duke mos e lënduar dhe dëmtuar atë. Allahu të beqatoft. Në hadith ka inkurajim dhe nxitje për respektimin e mysafirit dhe nderimin e ti. Ndaj në çdo popull, kur respektohet dhe nderohet mysafiri, kjo tregon se ka iman dhe kjo tregon se kjo ka mbetur nga tradita dhe nga veprat e mira të pejgamberëve dhe të njerëzve të mirë që na kanë paraprirë dhe le ta shtojmë atë. Mirësjellje, nderimin dhe respektimin e mysafirit. Elus Allahun me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, të na jep neve dhe juve sukses, që të flasim fjalë të mira, në dhe të drejta ose të heshtim. Elus Allahun të na mundsoj respektimin e komshive tanë dhe respektimin e mysafirëve tanë. Elus Allahun të na furnizoj neve dhe ju me diturit të dobishme dhe vepra të mira, dhe të jemi sinceritet në fjalë dhe në vepra. Dhe se fund mirot dhe robreshat e Allahut, të dërgojmë dhe të shtojmë salavatet në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duke zbatuar kështu urdhën e Allahut në Kur'an, i cili thotë: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Vërtet Allahu dhe malaikët e tij e lavdërojnë së shumti pejgamberin. O ju të cilët keni besuar, dërgoni mbi të salavate dhe lutini Allahut për shpëtimin e tij, dhe bazuar mbi fjalën e profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë: man salla 'alaihi salatan wahida sallallahu biha 'alaihi 'ashra. Kush dërgon mbi mua një salavat të vetëm, Allahu dërgon mbi të 10 të tilla. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin, Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wa anna ma hum ya rabbal alamin. والحمد لله رب العالمين